video përpunimi i veprimeve për parandalimin e radikalizmit. Çfarë mund dhe çfarë duhet të bëj shkolla në fazat të ndryshme të sjelljes së identifikuar problematike të nxënësit. Arsimi është një faktor kryesor në parandalimin dhe ndërtimin e rezistencës së komunitetit ndaj ekstremizmit të dhunshëm. Arsimtarët kanë përgjegjësi të njohin situata dhe të reagojnë në situata ku ndodhen ndryshime të pazakonshme në sjelljen e nxënësve. Ata luajnë një rol të rëndësishëm në njohjen e hershme të fenomeneve dhe ideologjive që ngjisin ekstremizmin e dhunshëm dhe detektimin e fazave të radikalizmit tek të rinjtë. Aktivitetet që të ndërmarrin arsimtarët nuk guxojnë dhe nuk duhet të shkaktojnë efekt të kundërt. Nuk guxojnë dhe nuk duhet i lëndojnë nxënësit të nxisin diskriminimin bazuar në origjinë fetare ose etnike, në vlerësimin e tyre, theksimin e problemit, përjashtim nga kolektivi dhe të ngjashme. Tri kategoritë bazohen në shkallën e ndryshimit të sjelljes së nxënësve gjatë periudhës shkollore. Është me rëndësi të madhe që arsimtarët me kohë dhe sakt të dallojnë shenjat e hershme të cilat i shprehin nxënësit ndjeshëm në radikalizëm, që sjellin deri në dhunë. Këta tregues duhet të merren vetëm si udhëzues dhe nuk përfaqësojnë një vlerësim të përgjithshëm të shkallës së radikalizmit të individit. Faza e parë: sjellja problematike. Kjo kategori karakterizohet nga sjelljet individuale, përmes të cilave mund të vërehen ndryshime të pazakonta në sjellje, por edhe në dukjen fizike. Nxënësi tregon prirje për ideologjinë dhe mësimet e shoqatave politike, grupeve ideologjike dhe fetare të bazuara në përsin racore, etnike, fetare ose politike, në krahasim me vlerat themelore dhe parimet e demokracisë dhe të drejtave të njeriut. Nxënësi shpreh qëndrime të qarta në lidhje me polarizimin e shoqërisë mbi baza racore, etnike, fetare ose politike. Nxënësi tërhiqet nga aktivitetet e përditshme normale në shkollë dhe familje, ndryshon zakonet e tij, ndihet i përjashtuar dhe izoluar. Çfarë duhet të bëjë arsimtari brenda kompetencave të tij? Sjellja e pazakonshme dhe problematike e nxënësit duhet të detektohet në një fazë të hershme. Në këtë fazë, arsimtari duhet të inkurajojë iniciativën për të eliminuar fenomenet e tilla. Jep një mundësi për të vendosur rregulla dhe përgjegjësi. Bisedoni hapur me ta për këto tema dhe pasojat e tyre. Mësoni për të drejtat e tyre. Veproni me masa parandaluese didaktike, jo me dënime. Diskutoni hapur për dhunën, dallimet në religjion dhe besim. Rritni vetëdijen për të drejtat e njeriut dhe promovoni ato, respektoni për dallimet. Sugjeroni të organizojnë aktivitete. Ndani kohë për të biseduar për sjelljen e keqe. Angazhohuni për mekanizma për denoncim. Iniciononi krijimin e një platforme në internet. Faza e dytë: sjelljet shqetësuese. Karakteristike kësaj faze është një ndryshim në sjellje që mund të çojë ka fillimi radikalizmit. Në qëndrimet e nxënësit mund të dominojnë mosbesimi ndaj botës së jashtme dhe legjitimi i përdorimit të dhunës për të arritur qëllimet e veta, derisa në sjellje mbizotron vendosmëria për të mbrojtur një kaos të veçantë. Nxënësi lexon dhe predikon pikpamje fetare dhe ideologjike në familje, lagje dhe shkolla që kundërshtojnë vlerat themelore dhe parimet e demokracisë dhe të drejtave të njerëzit. Kundërshton rregullat e shkollës dhe refuzon të marrë pjesë në aktivitete ose të komunikojë me njerëz të caktuar. Prish marrëdhëniet me familjen, bashkëmoshatarët dhe shkollën në përpjekje për të mbajtur një stil të ri jetese dhe rreth të njohurish. Arsyeton hapur dhunën për një kaos të veçantë dhe shpreh urrejtje ndaj individëve dhe grupeve të tjera. Identifikohet me ideologjinë dhe të mësuarit e grupeve ekstremiste dhe manifeston përkatësi të grupeve të tilla. Aktivitetet e nxënësve në këtë fazë janë në vijën e holl midis ligjores dhe të paligjshmes. Sidoqoftë, çdo aktivitet është i pazakonshëm dhe jashtë sjelljes normale të nxënësve. Humbja e vullnetit ose mosangazhimi i kuadrit arsimor në këtë fazë mund të çojnë në përkeqësimin e situatës. Faza e tretë: sjellja alarmante.
Karakteristike kësaj faze janë sjelljet që tregojnë se nxënësi e shpreh dhunën si mënyrën e vetme ligjore të veprimit. Nxënësi është nxitës ose merr pjesë në veprimet të sjelljes së dhunshme. Tregon interes dhe arsimtarët shpesh i pyet se si përdoren elementet specifike me të cilat mund të bëhet një mjet shpërthyes ose një armë. Merr pjesë në fushatat e mbledhjes së mjeteve financiare të grupit ekstremist. Fton nxënësit e tjerë të bashkangjiten grupit të dhunshëm dhe ekstremist dhe i nxit ata të marrin aktivitete për këtë kauz. Kontakton dhe vepron sipas nevojave të grupit ekstremist duke marr udhëzime nga udhëheqësit dhe rekrutët. Merr pjesë në udhëtime dhe aktivitete për nevojat e grupit të dhunshëm dhe ekstremist jashtë vendbanimit. Bën plane për të udhëtuar në zonat ku grupet e dhunshme ekstremiste janë aktive ose në zonat e konfliktit. Nxënësit në këtë fazë shpesh mund të kalojnë kufirin e lejuar dhe të marrin aktivitete brenda shkollës që janë ilegale dhe të dhunshme sipas kodit penal të shtetit. Çfarë duhet të bëjë arsimtari brenda kompetencave të tij? Arsimtari në fazat e sjelljes shqetësuese dhe alarmante ka një rol të rëndësishëm parandalues dhe në asnjë rast nuk guxon të merrë rolin e shërbimit policor ose shërbimit të inteligjencës. Hapi 1. Vëzhgoni, hetoni dhe kuptoni arsyet e sjelljes specifike të nxënësit. Hapi 2. Merrni aktivitete me qëllim që të përpiqeni ta ktheni ose ta binti nxënësin se aktivitetet që ai po kryen nuk janë karakteristike për të dhe nuk janë në përputhje me kodeksin e sjelljes së shkollës. Hapi 3. Informoni prindin për sjelljen dhe aktivitetet e pazakonshme të nxënësit. Hapi 4. Informoni pedagogun, psikologun, drejtorin, këshillin e mësimdhënësve me qëllim që të merren masa përkatëse. Vetëm kombinimi i disa indikatorëve në të njëjtën kohë ose në vazhdimsi gjatë një periudhe të caktuar kohore duhet të shqyrtohet si shenjë mundshme radikalizmit që çon në ekstremizëm të dhunshëm dhe duhet të kontrollohet përmes burimeve të ndryshme për të sjellë përfundime të vlefshme. Programet edukative, iniciativat dhe aktivitetet për të parandaluar dhe për të përballur me radikalizmin që çojnë në ekstremizmin të dhunshëm duhet të bazohen në drejtësinë sociale, ndërkulturalizmin dhe të drejtat universale të njerëzit, si dhe të kultivojnë dhe zhvillojnë ato. Mësimdhënësit kanë një rol të rëndësishëm në parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm në përshkolla. Le të bëjmë ndryshimin pozitiv për një rini të fuqishme dhe tolerante.